sen o gardıma. Kan şu mezimiş Mehmet Bağ. Aske pakur ne pur. Ti nuk je njëri lumtur. Edhe nuk ka shkolla me pa një njëri të palmentur. Nuk ka shkjo alel. Ti ik nuk do me pa unë ri e shof, të në herët kam neti shtu. Ah, po, ti kjurë, po po. Zë me thonë se din me pa. I shtu ka kënë gjithmonë. Që se të kanë dhejtë printë.